është fjala për kërcimet që do të bën nesër nga ura e fshehtë në Gjakov, kërcime këto të cilat realizohen për dekada të tëra. Të intervistuarit e Lorikut janë drejtori për kulturën komunën Gjakovës, Meriton Ferizi, më pas është Sali Riza, i cili është kampioni shumë fisht, si dhe Sali Kizaha Keqina, i cili është veterani kërcimeve nga kjo urë. Me të vërtet, interesante kjo punë që bëhet aty, por të shohim intervistën të cilën e ka realizuar Loriku për Bombon. Përshëndetje për shikuesit e emisionit Bombon, më shumë keqardje për dje që nuk patëm mundësi ta sjellim bisedën për shkak problemeve teknike. Megjithatë sot po e sjellim prapse prapë, jemi me kohë sepse kemi rreth 24 orë kohë për para se të fillojnë zyrtarisht garat e kërcimeve nga ura e fshejt. Megjithatë për këtë garë tradicionale që organizohet edhe këtë vit, do të kemi mundësi të marrim më shumë detaj, me siguri për shumë këtë që ju intereson, ndoshta potencialisht mund të jeni edhe vizitor të së nesërmes, të ditës së diel 31 korrik këtu te ura e fshejt. Dhe unë për këtë organizim të këtij viti do të kam kënaqësinë të bisedoj me drejtorin e kulturës në komunën Gjakovës, zotin Meriton Ferizi, dhe organizatorin e këtyre garave nga organizata jo qeveritare Time Out, Driton Raci. Mirëserdhët. Në fakt mirë se ju gjetëm ne, sepse ne erdhëm te ju. Mirëserdhët. Ju lutem folni për organizimin si vjet më, çfarë pritet të ketë më shumë ndoshta sa herave tjera, ose të risjell traditën që në një farë forme si kur u venit kove, viteve të fundit? Po, nga viti 2014 u rikthyn gora të urës fshet, është viti 3 tash me radhë, një gore cila ka edicionin e 67 zyrtar i registru në komunën e Gjakovës, sepse me shekuj është kërcy nga ura fshet, me legendat si Alepo Drimja, Kujtim Gurani, Sali Riza, shumë të tjerë, ka shumë emra, Gonxhe Gjia, femra parë që ka kësi Besim Ulliqi, kampioni edhe nga Mostari. Pritet të zgjoj interesim të madhë, si që përmenda, kur është rikthyn vitin 2014, ka pas pasqyrimin e medjave më prestigjioze botërore, dhe ajo ka bo që kjo gore të përmendet gjithandej, dhe po mundohemi që gradualisht të bëjmë ndërkombëtare. Është e mira që kemi pas ftesa edhe për garus tonë, të cilët kanë apliku 4 vet dhe janë të ftuar prej jajsis, garave të jajsis në Bosni që kanë filluar. Do të flasim pas pak sepse ka edhe probleme për të shkuar atje, gjë që duhet thënë në mënyrë të hapur. Duhet të flas për aktivitetet që është parapar, llojet e kërcimeve që keni parapar për nesër. Po, ne si organizatori kena bërë të gjitha organizimin, kena në finalen, dhe me kështë që dijmë të dilën në trafene e në ora 4 do të fillojnë garat në stilin në kongë dhe në stilin në dalandyshe, ku si që dijet në stilin dalandyshe është një interesim shumë i madhë edhe është një rrezikim shumë i madhë, si që dijmë. Ne si organizatorës si bjetë kome qenë pak ma ndryshe se viteve tjera. Viteve tjera ka fillu në gara në orën 11, por si bjetë do të fillojnë garat në orën 4, ku në orën 12 do të ketë një aktivitet muzikore, do të ketë një kampanë, duket një organizim shumë i mirë, do të ketë gjatë ditën ku duhet edhe shikues. Për një festë gjatë gjithë ditës. Gjatë ditën s'ka më thonë festë edhe shikues kanë më kënaq. Atë i thoj gjithë qytetarët e këtë Kosovës, jo vetëm Gjakovës, por këtë Kosovës të vinë dhe të shijojnë se siç e dini gora të urës shpejt një gore tradicionale që pidi se mbahen çdo vjet. Dhe ne jemi gati. Janë paracaktuar, kanë konkurruar njerëzit e interesuar, garusit e interesuar për kërcim në dy kategori? Po, ka, interesimi është si çdo vjet, interesimi është shumë i madh. Të dillën kanë mundon të dihet kush janë ata. Dhe të dillën duhet të paraqiten çdo kush ka mundon të në stilin dallandysh edhe në stilin e kohë. Sa i përket sigurisë, cili duhet më jap përgjigje? Komuna apo organizatori? Komuna e mban atë përgjithësi, sepse e fton ambulancën dhe zjarë fiksit, emergjensat, do të jenë të paralajmërun dhe bëhen matjet, policia gjithashtu, bëhen matjet para prakisht, ditë me herë dhe atë ditë mos ndoshta është hudhë diçka, apo kështu me radhë që mos t'ja lemi pa vëmendshëm, do të ndodhë diçka me keqja, sepse është gore e rrezikshme dhe, por shumë herët kanë fillu garuzët me trajner të tyre që të dalin të kërcejnë, të ngrofën, të stërviten, për që tjetë gjithë shka në regullë pra ditë. Në prapa vive se po i shohim edhe patë mundësi
t'i shojmë, t'i gjirojmë edhe disa persona që po ushtrojnë për nesër, për djelen. Kështu që pse është rrezik rrymimi i ajrit, vetëm lartësia urës, cilat janë rreziqet që ka këtu për kërcnim, për kërcim? Po siç e dini, lartësia urës ofër 18 metra. Edhe në stilin kom, nështë nuk është edhe fort rrezikim, po në stilin dallëndysh është një rrezikim se një lëvizje vogël mund të shkakton deri te vdekja. Është një sport shumë i rrezikshëm. Sepse me ndihmën e Abdul Osmanit, trajnerit, i cili çdo ditë po del dhe pi ushtron, s'ka më mend se do të kemi lëndëm. Inshallah do zoti që do kemi asnjë lëndë. Atë edhe e shpresoj. Si vjet dashur të cekë, si vjet e çmimi i vend por komo pun 700 euro. Si vjet ka hundur peshën, po si vjet është 700. Dhe çdo vjet po vim të ardhë më mirë dhe më mirë. Unë mendoj ashtu. Do të japën tradicionalisht sukurenë gjithmonë tre çmime në secilën kategori apo si është para parë? Në tre çmime në dallëndysh apo në kom. Po si problem financiar ka vetëm i parë dallëndysh? Jo, edhe i dytë dhe i tretë. Po edhe në kom, kam edhe i parë, i dytë, i tretë, njëjtë, po si vjet parë në ka pas gjithë peshën, do të arresim në 700. Për shkak se edhe rrezikimi është pak më aftë, si ceka më herët. Kështu se derisa të cekë se në ka ardhur një ftesë nga Bosnia. Në ka ardhur dje, ku 4 pjesëmarrë tonë do të shkojnë, po siç e dini problemi me vizë është begi si i madhë, dhe duhet të shërtojmë bashkë dhe me Meritonin, Martonin e Magjirit, duhet të qyrim të bëjmë një zgjedhje, nuk unë këta djemë dhe Meritonin nuk unë në Bosnë. U përmendëve dhe u tha që Bosna ka quar ftes për 4 garues nga Kosova, por ka probleme për të thunë Bosnë. Kështu që cilat janë mundësitë? Komuna nuk është se mund të bëjë ndonjë gjë të madhe në këtë drejtim, por ndoshta ndikoj sadopak si ishin alternativat. Tanën do të shqyqojmë që ta kemi një takim zyrtar me ambasadën e Bosnës, që ta shqyrtojmë mundësin për një javë është. Pas një javë, me datën 6 janë garat atje, që t'ju bëhet sa më shpejt dhe të t'lirohen këta garu, sepse shkojnë të apërfatsojnë Kosovën, aty do t'luaj rëllë edhe Ministria Jashtme dhe Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportit me delegimin e me kompetencat e tyre që i kanë më të mëdha se sa komuna. Dhe urojmë që të arrini të shkoni, cilëni edhe nga atje suksesën, ndonë se keni qenë ftuar, për qenë edhe në gara që zhvillohen përkërcime nga ura Mostarit, nëse zgaboj, që mbahen njëtë datë, nesër të djelen. Po, pikërisht ka koincidu që t'jen edhe ato me datën 31. Garat e urës do të duhet shqyqohet shumë më herët për moti si t'jetë, do të nuk leverdis t'jetë me frymë të këtë era, sepse është rrezik. Dhe është koha më e mirë tash që është përgjigjet për shkak të edhe të bashkëdhëtorëve që kemi këtu. Kemi pas disa festivale edhe të sofës edhe që përshtaten dhe kanë nevojë për këto gjëra të tilla, sepse gjenerata më e vjetër që kanë shkuar në mërgim me zipresin të vinë, ka pas shumë nga ata edhe që i kanë hap gorat si veteran viteve të kaluara dhe vinë enkas për këtë garë. Kështu që është shumë e rëndësishme, është në kohën më të përshtatshme pikun kur ekzistojnë këtu bashkëdhëtarët tonë dhe kërkoj vëmendjen më të madhe për viteve tjera dhe të Ministrisë Kulturës, sepse nuk është të përkrahun si garë unike që është në Kosovë, nuk është paralele me një qytet tjetër ose diçka, është trashëgimi kulturore sportive shumë e madhe dhe do të jetë privilegj edhe për ta që tregojnë që në Kosovë ekziston një garë e tillë. Keni tentuar që të kërkoni mbështetje nga niveli qendror apo se është qartë se është lënë pas dorë nga niveli qendror kjo garë? Po, me shumë aktivitete do të thotë edhe unë i kom shtyp pasi kam ardhur këtu që mos flitet po të konkurohet atje dhe shkohet takimet shumë të gjithmonë është konkuru për spaku këto vite që jam këtu prej 2014 është viti 3 e do të thotë që nuk kanë reagu, janë nda subvencionet vjetore që ndanë për kulturë e për sport, garët e usë nuk kanë hynë në vëmendjen e komisionit që për ndarjen e subvencioneve, do të thotë kemi apliku. Atëherë unë poroj që viteve tjera këto problemet mos jenë, por nesër të arrini shumë suksese. Unë falenderoj që na pritet sot për të zhvilluar këtë bisedë. Do të kemi mundësi pse të kënaqemi, sikur shpresoj mira spektator në këto brigje të drinit. Faleminderit shumë. Gjithsesi për shikuesit do të kemi mundësi të zhvilloj edhe një tjetër bisedë këtu me një veteran, një person që për shumë vite është hedhë nga
kjo urë, rreth 19 metra lartësi, ka bërë emër. Në Gjakove njohin të gjithë. Dhe për mua shumë kënaqësi ta zhvilloj një bisedë pikërisht për kërcimet nga ura e fshehtë dhe është zoti Sali Riza Gërçina. Mirë se u gjetëm këtu. Mirë se erdhët, përshëndetje. Cili është rreziku? Cila është ajo fjalë që ja thot vetës personi kur është atje maj urës dhe po e sheh ujin poshtë? Është në çdo moment. Po guximi është një ndër të. Kur e ki guximin e ki edhe trimnin, edhe din veten, edhe je guximtar edhe din e prat ujin. Kështu që e po atë edhe vetë, kemi djemë guximtar shumë, kanë arritë shumë suksese, si ndo mos se jobën e fundit kemi bërë ushtrime shumë të forta, edhe jënë disa gërë shumë të mirë dhe të ri, të shpresim zdo vit të jenë edhe matë mirë dhe matë ri. Dhe besoj që do t'jetë shumë më sukses. T'jep shumë emocion kur t'hidhës nga ura? Normal, se këto kemi pas gjithmonë gjakës, vidu mos ona e onë gjakovare, gjithë kjo rëthin e kemi sukses këto. Kjo është e pavesush me gjithmonë tradita jone, guximi jone, trimnia jone, fluturimi nga ura fshajtë. Qëfar të thonë të rritë kur t'ako është? Kam përshëndetje, o Sali, si kalon, si, a do t'hidhër sot, a do t'hidhër nesër, kur e kemi takimin. Kështu që gjithmonë i afroj nga të vetit, e marrë kanë jam e veti, e jam e mu. Gjithmonë i afroj gjdo kësimtor, guzimtor, që të mësë harrojë tradita kësimeve nga ura fshajtë. E mban men kur ke nisë me kërcime nga ura fshajtë? Po, kam pas ka ashtu ka 14 vjeqarë. Guzimi hershëm? Moshëm e hershëm. Po si do mos ta shikun, po 50 atë, kështu që një kohë s'kam qenë këtu, kam qenë për endim, po apet ju këmë këthi, zota rrë këtë urë. Do të marrësh pjesë në gara nesër? Po, gjësësi. Para publiki do t'jemë edhe. Edhe këtu edhe, si do mos në njojë se me gjithë qef, besoj që edhe Ministria Kulturës, Sportet nja përkra pak e do qëkojmë të përvasojmë Kosovën si guzimtarë të Kosovarë. Gjithsesi. Ati në Bosnia është një garë ndërkombëtare, do të ketë nga gjithë Evropa. Unë kam pas gore ndërkombëtare, kam pas edhe në Mësër, në 2009, i vetë me unë e Kosovër. Po, për shkak lëndimit, nuk kam mujtë me pas ndërpremje, kështu që njojtë se presë pa dyrën. A kemi më të vërtet kërcyës nga ura, aqë të mirë sa që ti mundi me dhe të huajtë? Shumë kemi guzimtarë edhe besoj që po. Besoj që i po zotë këthejmë pa medali. Unë juroj shumë sukses. Jëmë i sigurët, falënderit. Edhe nesër të gjithë garuze, por edhe në Bosnjë. Respekt edhe ne, juve, e falënderit shumë. Falënderit. Në rruar shikues Radio Televizionit 21, ta keni parasysh që nesër është të jelë dhe me qënëse e keni pushim, besoj shumica nga ju, ta shfrytëzoni kohën që të vini këtu në 4 fillojnë garat, që që ju e ani më herët, do të ketë fest, si kur e thanë edhe bashkëbiseduesit e mi të sotëm. Kaloni mirë, qëndroni me Bonbon të Radio Televizionit 21. Loriku na përshëndeti, por në fakt, ai këtë qëndrim në Gjakov nuk e ka lënë me kaq, e ka shfrytëzuar në maksimum. Tani do t'ju sjellim një tjetër intervistë të cilën e ka realizuar në Gjakov me drejtorin e klubit të kërcimit, i cili është Besim Ulliçi, si dhe me Avdyl Osmanin, i cili është antari i klubit të kërcimit në Gjakov. Të shohim se çfarë intervistë dhe çfarë në fakt ka biseduar Loriku me dy bashkëbisedues të tjerë. Që të vini këtu te ura fshehtë, që nesër t'jeni në dëshmitartë një spektakli më të vërtet jashtë zakonshëm. Do t'a zhvillojë edhe një bised, edhe aji me cilin do t'flasë tash është pjesë e organizatorve, por do t'flasë me të për diçka tjetër, për një pun tjetër që bën e që është shumë fish më rëndësishme se vetëm t'a organizosh garën. Aji është trener i këtyre kërcimtarve nga Gjakova të cilet e kanë guximin të hidhen, qoftë në këmbë, qoftë dallë ndyshe nga kjo urë që është një prapa meje. Është fjala për një klub që ka traditë, është fjala për klubin Besim Mulliçi dhe kam kënaqësi që unë bisedoj sot me trajnerin zotin Osmani. Zoti Osmani, mirë se të gjetëm këtu bashkë me ekipin. Mirë se erdhët. Në klubi jon e është traditë një 60 vjeçare e kërcime nga kjo urë fshehtë. Klubi kanë kthy si i madhi Ali Podrimja, legjenda e këtyne kësimeve, poeti. Të Gjakova kanë njohë të me emnin Ali Italioni, se quëtë edhe është një kërsh këto mej madhi, është një ofë ka ofër 40 metra, ku i vetë mjaj se ka kësy pjetit, ka posë gudzime dhe ka mujtë me kësy.
janë gjeneratat e artat këtuit, se i kanë qenë si Jusuf Vokshi, në Stretku Luki, kujt i legjenda, kujt i mgorani, pa përsëritshmi, vinë edhe këta tjetë, më thej, i ndjeri Besim Ulliqi, se i ka ubjetën tragikisht në gjatë këcimeve, në Mostarë, për hirtë ati e kemi klubi e kanë druemin, pi klubi Vllaznimi, e kemi, për hirtë ati e kemi bu klubi Besim Ulliqi, klubi kërsyzve. Klubi jon ka dikun 50 antar, si kanë edhe në komë dhe ndalën dyshe. Si vjetë jemi përgadit sa kemi mujtë, me mundësit, me kushtet, si në këto nuk i kemi ato kushtet e volitshme për mu përgadit, për sa kemi mujtë, me mundësit tona, jemi përgadit, i ftojt gjithë Kosovën, që të marrin pjesë mazovikisht, shfrytëzojrasin, se na kanë quajtur edhe ftesën për jajcës, për Bosnjës Hercegovinës. Jeni përgatitur ju? Jemi të përgatitën, ne kemi me katër garus, unë si trener këtu në dhe katër garus tjerë më shku, po sa do të kemë sukses, me ne i dhonë vizat, sa atje suksesi nuk do të mungoj. Pra, problem të lashve keni vetëm çështjen e vizave? Vetëm çështjen. Nuk i friksohen i garës? Aspak, aspak, jemi matë mirë sa ta, jemi matë përgatitën matë mirë me sa ta. Problemin e kemi kryesor vetëm vizat, edhe shpenzimet, rrugën në këto gjonet. Për tjetër gjoj, nuk ju fregojmë, nalsive nuk ju fregojmë, se mi mësun këto nalsi edhe matë mëdhaja sa ato. Besoj se shteti i Kosovës tashmë ka arsye ta përkra sportin edhe këtë lloj sporti, sepse është dëshmu shumë mirë se sporti ka sjellë sukses e Kosovës. Edhe kjo është e vërtet, ata na kanë shu ftesën si përfatsus të Kosovës. Ato i shkun si i ftojmë përfaqësues të Kosovës ta përfaqësojnë shtetin e vet. E na përfaqësojmë edhe Gjakovën, edhe Kosovën, edhe gjithë kombin shqiptar, sa aty kanë më marrë pjesë pi Danimarkës, pi Maqedonisë, pi Gjermanisë, Slovenisë, Kroacisë, Bosnjë, Serbi, Malzi, gjithë kanë më marrë pjesë. Pse mos shkojmë edhe na ta përfaqësojmë shtetin tonë? Ku jemi të përgatitur. Këto i kemi dëshmuar edhe ngarët mostar, me vite më radh, i kemi dëshmuar atje. To gjona, shpresoj ju bëj apel edhe organeve tona si të na animojnë, të na i bojnë që të mundësi të shkojmë të prezantojmë Kosovën. Uroj që kjo të bëhet. Uroj që kjo të bëhet. Më zotë dua t'i kthejmë edhe për pak kohë garës së nesërme, garës të dielës. Ju do të keni mundësi të garoni edhe me të tjerë garues që pritet të vinë nga qytete të tjera të Kosovës, nga Shkodra e të tjerë, por ju e keni fatin që të ushtroni pikërisht te vendi ku bëhen garat. Kështu që si pret jetë gara nesër? Na tjetë sa ma mirë urojmë, si kryesorisht mes me pas lëndime. Lëndime nuk kemë, ato tjerat jenë të mirë se ardhne. Nuk është interesant kush e merë vendin e parë, kush dytin, kush ato. Kryesorisht me marë pjesë edhe mes me pas lëndime. Është një përparësie jona këtu, si na njohim vendin, si në gjdo sport të rejni vetë ka përparësi. Po na imi mësu dhe kemi dëshmu këto dhe përthëmë dhe në mëstarë. Kemi zonë vendet para, kemi zonë vendet dyta, kemi zonë vendet treta. Kur t'je i përgaditën, nuk i freksohosh as i vendi ku t'shkon. Ku t'shkon je i lirë, kur t'je i përgaditën fizikisht e më ushtime në këto sene. Ju uroj suksese, nesër të shkoj gjithë shkam mirë e mbarë, dhe natyrisht fitoj se kur thujë gjithmonë ajë që është në i mirë. Faleminderit shumë, edhe na besojmë ashtu si do tjetë, referimi do tjetë në nivelin më të lartë. Besoj se s'duhet as vën diskutim, po them. Më i mirë, të fiton më i miri kush është. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit. Suksese. Mbis nderuar, edhe një herë po përsëris, nesër ka vetëm një vend takim në Kosovë, është këtu te Ura Fshajt.